Bismillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa bat. Allah në falenderoj për e ti falja dhe ndim kërkoj. Dëshmoj se nuk e takon adhurim e askujt me atë drejt për avetës Allah dhe se Muhammedi e qërab dhe i dërguar i ti. Patja dhe mëshirë Allah që ushim bitem, bi familjen e ti, bi shokt e ti dhe mbi të gjithë ata që i përcjedhim me të mira dhe riditën e kiametit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith thot se kjo dunjo është kënaqësi dhe kënaqësia më e mirë në te është gruaja e ndershme. Një grua e cila e le shtëpinë e saj, dhe le familjen e saj, dhe i le vëllezrit dhe motrat e saj, dhe gjithë këtë e bën për një burr që të kalon deri tek ai, që të shkon në shtëpinë e tij dhe të jeton me familjen e tij, por për një ambienti në ambient tjetër. Tabiatet e ndryshme, natyrshmëria e ndryshme, sjelljet e ndryshme, njerëzit e tjerë. Gjithë këtë e bën vetëm se për hir të një burri. A nuk e meriton kjo që burri i saj të sillet mirë me te? A nuk e meriton kjo që burri i saj ta respekton dhe ta nderon dhe ta di një gjë të tillë? Padyshim se po. Allah Azza wa Jall e urdhëroi burrin që të sillet mirë me gruan e vet. Dhe Allah na porositi dhe tha wa ashiruhunne bil ma'ruf. Se silloni mirë me gratë juaja, respektoni ato dhe nderoni ato. Dhe mos u sillni keq me to, dhe mos i rrahni ato, dhe mos i mundoni ato, dhe mos i dëmtoni ato. Sepse ai burr i cili e rrah një grua dhe e dëmton në forma të ndryshme, padyshim se ai person ka problem dhe duhet që problemin e tij ta zgjidhë sa më shpejt. Neve pejgamberi Allahu ta zuçel na nxiti dhe na mësoi se më i miri në mesin e juaj është ai i cili është më i miri me familjen e vet. Dhe tha pejgamberi Allahu tha se unë jam më i miri me familjen time. Do thot këtë hadith e cekë pejgamberi Allahu pasi që i erdhën disa lajme se disa prej burrave po i dëmtojnë gratë e veta. Pejgamberi Allahu me një hadith tjetër tha se nuk e urren besimtari besimtaren. Sepse nëse në te ekziston një moral i keq, kjo nuk do thot që ajo në tërsi është e keqe, jo asesi. Ne gjithë jemi njerëzi dhe gjithë kemi të meta. Mirë po, njëri me qetrin e plotsojmë. Edhe burri me gruan është njëjtë, ai me gruan e vet, kur bashkohen e plotësojnë njëri me tjetrin. Sepse ata dy kanë mangësi. E nëse fillon që ta urresh gruan tënde për shkak të një mangësie që e posedon ajo, dhe pastaj ta dëmtosh atë, kjo do thotë se ti nuk e njeh natyrshmërinë e njerëzit, dhe nuk e njeh do thotë natyrshmërinë e gruas, dhe më së paku ti nuk e njeh hadithin e pejgamberit Allahut. Sepse po ta kishe lexuar këtë hadith, kishe pas me kuptuar një gjë shumë madhështore pas ai përket jetës tënde bashkëtorë. E në këtë rast nëse ti e kupton një gjë të tillë, se besimtari nuk e urren besimtarën, se nëse ajo e posedon një moral të keq, një sjellje të keqe, mirë po 50 të qera i ka të mira, atëherë padyshim se këtë të cilën e ka anë negative, padyshim se do të humbet, do të zbehet kashë gjithë atyre të mirave të cilat i posedon. Sepse nëse ti mendon se ke për me gjetë një grua perfekte vetëm se gabon, dhe nëse mendon se ke për me gjetë një grua të tillë dhe e pret atë, atëre ke për me met beqar. Asnjëherë nuk ke mundësi do thotë që të martohesh me të. Pejgamberi Allahu Azza wa Jall e donte atë gjën tepër. Dhe pas vdekjes së saj e përmendte derisa Aisha xhelozonte sepse përmendte pejgamberi Allahu tepër atë, dhe madje kur e thërte një dele pejgamberi Allahu e shpërndante tek shoqët e saj nga dashuria e madhe që ndjente për të. Dhe thonte pejgamberi Allahu se Allah më mundsoj, më furnizoj me dashurin dhe isaj, ajo mi lindi fëmit e mi, dhe e donte shumë pejgamberi Allahut. Shikone si edhe në pejgamberit Allahut me Aishën radhiyallahu anha, unë e ceka merat se e donte shumë, dhe pejgamberi Allahut ceka si një ditë për ditëve kishte pasdol në udhtim me shokët e ti, dhe Aisha ishte pas karavonit, dhe pejgamberi Allahut i la gjithë shokët e vetë, dhe u këthy pas me qëllim që të rrim me Aishën vetë. Kishte dëshirë që të uton me te, dhe të fletë me te, sepse ka nevoj që burri të rrimi gruan e vetë dhe të ullton vetëm se me te, dhe të del me te dhe të shprehin njëri me tjetëri mendime që i kanë dhe të shprehin dashurin dhe mëshiren që e kanë do thot me zvete. Pejgamberi Allah thonte se mua më janë bërë të dashur nga dunjoja parfumi dhe gratë, dhe me këtë pejgamberi Allah në bëri me dije do thot se gruaja ka pesh dhe ka vlerë. Pejgamberi Allah një ras prej rasteve cekët se garonte me Aishën radhiyallahu anha përsa i përket do thot vrapimit. Dhe herën e parë kur pejgamberi Allahut garuan me Aishën në vrap, ja te i kaloi Aisha pejgamberit Allahut. Ishte më e dobët
dhe ja te kaloi pejgamberit Allahut herën tjetër. Kur Aisha i kishte pastuar disa kilogram, pejgamberi Allahut e sfidoi dhe pejgamberi Allahut këtë rast e mundi. Dhe pasi që e mundi pejgamberi Allahut filloi që të qeshet me të. Dhe ti thot se kjo është për herën e parë do thot që ma bëre ti mua. Pejgamberi Allahut shërbente në shtëpinë e vet. Pejgamberi Allahut i ndihmonte gruas së vet. Pejgamberi Allahut tentonte që të sillet me të në maksimum. Nuk dihet ndonjëherë se pejgamberi Allahut i ka ra gratë e veta apo është sill keq me to, apo ndonjëherë e ka ngrit dorën që t'i bie ndonjërës prej tyre. Po përkundrazi, pejgamberi Allahut ka qenë shëmbulltyra më e mirë përsa i përket familjes, përsa i përket sjelljes ndaj gruas. E jona mbetet që ne ta marrim edukatën prej sunetit të tij, prej jetës së tij, e jo asesi nga serialet, e asesi nga filmat e fliqur, e asesi nga romanet të cilat neve na e servojnë jo besimtarët. Ne jemi nevojtarë ta lexojmë sunetin e tij dhe ta shikojmë jetën e tij dhe ta shikojmë sa si ka qenë me gratë e veta. Dhe si asil me to, e nëse dëshiron që të kesh jetë të lumë të bashkërtore, mos ju merë lakmi jo besimtarë, mos ju merë lakmi filmave të cilët ti shikon, dhe mos e mëso se si du që të cilësh me gruan tënde, nga filmat dhe nga serialet e fliqura, dhe nga romanet e ndryshme të se neve në servojmë me qëllim, që të na e prishin neve, familën dhe shoshin ku jetojmë. Pejgamberi Allahut, cekët se magje në itikaf, kur rinte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në itikaf, rrinte atje dhe disa prej grave shkonin dhe i vizitonin. Madje Aisha shkonte dhe hynte në xhamin e tij dhe shkonte dhe ja krente flok pejgamberit Allahut, dhe ja lante kokën e tij. Kurse cekët për Safien se një natë prej edhe kur e vizitoi dhe ndeti me të, pejgamberi Allahut shkoi dhe pasi që e përfundoi ndejen Safia, shkoi pejgamberi Allahut dhe e përcjelli deri tek shtëpia e saj dhe deri tek dera e saj. Madje pejgamberi Allahut kur ishte agjërueshëm, agjerimi ti nuk e pengon të që ti puthe gratë e veta. Kjo është për që ta din gjitha ata që mendojnë se a e prish puthja agjerimin. Jo, se pejgamberi Allahut i ka puth gratë e veta në Ramazan. Edhe kur ka qenë do thot agjerueshëm dhe shkon të i puthe gratë e veta dhe e dëshmon të moralin e ti dhe sjelljen e ti. Dhe ju në mbete që ne ta pasojmë traditën e ti dhe rrugën e ti. Dhe të sileme me to but dhe të sileme me to do thot me gjitha to drejta që neve na mësoi Allahu se ato i kanë borx, do thot ne kemi borx ndaj tyre. Kjo është feja e jon, dhe kështu na mëson pejgamberi jon. Elus Allahun që të na bën prej atyre të cilët cilën mirë me familjet e tyre, dhe elus Allahun që të jemi shembulltyr për qertë, dhe elus Allahun që të na bën prej atyre të cilët Allahu i do dhe zbret mëshirën e tij në familjet e tona, dhe elus Allahun që të na jep trashëgimi të hajrit të cilët Allahu i do dhe lën gjurmë të mira për neve si prind dhe poshtu për umetin e tërësi. Wa kullu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Allah.